Kështu që kjo e rrit nivelin e gatishmërisë. Siç funksionon edhe kforja aktualisht, me domethënë ç'është ndonë. Siç funksionon ne modelin e kemi sipas gardës kombëtare të Shtetit të Bashkuar të Amerikës, sepse edhe ë uh, ushtrin si e kemi kriju, edhe rishikimin si e kemi realizu, është bo në partneritet shumë të ngësht uh, për mes ambasodës uh, së shtetit dhe dhe shkurat Amerikës me, uh, me Ministrinë e Mbrojtjes dhe më thonë me sektorin e mbrojtjes amerikan. Që të faktu edhe dhe në bështetje në... Dhe me, po. naturisht, dhe me gordën komtore të IOAS, mm që një kosisht është edhe uh, partneritetit shtetëror i sukseshëm në histori e partneritetetve që shëbëlloj ka me vendet tjera në gardë kontore. Kështu që modeli jo naturisht është i adoptumë për Kosovën, po është i modelumë si pasë... Në mos nga banë FSK përvesh me Shëbën, ka marvesh edhe me Britaninë e madhe, sa so për ketë tërgjimit forcave po, jasë? FSK ja ka marvesh me vendet të ndryshme, ne kemi mardhoni bilaterale, kemi pas, mardhoni të shkëllqyra, bilaterale, ushtarake, bile, bile asokue, kur kom qenë uh, duke, duke punu me, me ish-ministrin qek punën FSK. Në me qenë se kom Me qenë se kom qenë për gjithë po. po. okay. Me qenë kom qenë për gjithë uh, për ë monitorimin e zbatimit të prioriteteve që ka pas ministria dhe marrëdhënieve me SHB dhe dhe NATO, ë uh, ne kemi pas takime të rregullta bilaterale dhe multilaterale ku i kemi koordinu të gjitha llojet e bashkëpunimit që mos më pas dy fishime ka qenë si në far formë sikur çu zhbohet koordinimi i donacioneve në nivel të Kosovës asë niveli të koordinimit kemi pas në nivel të FSK-s dhe ministrisë së mbrojtjes respektivisht atë ministrisë së FSK-s po një kosesh gjatë procesit të rishikimit të sektorit të sigurisë um, prej 2012-s deri në 2014 kemi punuar në domethënë 24-7. Niste katër 24 orë, shtatë dhëtë njovë, kemi qenë aktiv në procesin e, e, rishikimit të gjitha kërstimeve dhe rëzicjeve, dhe më thonë analizen, um, e roleve, misioneve, kapaciteteve që i kena si shtetë, jo vështë si FSK, sepse natyresht edhe pse FSK-ja ka pas punë shumë më shumë se ka pas me u transformuar në ushtri, FSK-ja ka qenë gjithashtu në rolin udhëhes sa i përket këtij procesit, por kemi punuar me të gjitha institucionet, pra fshi 17 institucione të Republikës së Kosovës, të cilat prej të cilit proces ka ndal rekomandime konkrete për së secilën. Dhe fatkeqësisht ju të gjitha i realizu, dhe sot, sot përderisa ju ne pa tjetër duhet kemi uh, të institucionalizum procesin e rëshikimi, duhet ndot pa tjetër në mënyrë periodike dhe për dëkëja do të sigurohet që kjo të botë pjesë e sistemet, kjo ma nuk mi aftan. Sot jemi në kohën digitale, ku shtetet e fuqishme në në kohë reale i matin kërstimet dhe rëzikjet, si form që në mënyrë ma efekase me i zhvendos kapacitetet prej një prioritetin e tjetrin, dhe neve si Kosovë nuk na mjafton më me pas vëshërshikime për ne duhem me, me usiguru në të ardhmen që me përdor teknologjine avancume edhe një kosesht edhe ne me pas mundësi me i monitoru si qeveri në të ardhmen me i monitoru kërstimet dhe rëzicit e vendet. Kjo tani na bënd të mëndshme që edhe nëse kemi buxhet limituar, edhe nëse kemi kapacitetet limituara, sipas nevojës me i zhvendos a në ballafaqimin e një kërcënimi apo tjetrit. kjo është në aspektin e brendshëm. Kaq punë ne mund të bëjmë pa ndihmën e askujt, sepse varet prej neve, edhe prej koordinimit dhe menaxhimit mirë të brendshëm. Mirë po krahas kësaj, ka më pas shumë rëndësi për Kosovën që mu kthy në vendin që e ka pas dhe më avancu tutje vendin që e ka pas në marrëdhënie ndërkomtore dhe sidomos ka shi partnerve strategjikë. Po jo shoqë, po flisni me andje për atë periull, e po besoj prej kënvastrimit tim kontributi është më i rëndësishëm sesa angazhimi a, a ka qenë më mirë atë ushtria pozicioni